Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Kryeministri Edi Rama ka shpalosur para Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara objektivat sa i takon kryesimit të presidencës OSBE-s. Ai ka vendosur si prioritet të Ukrainën, duke thënë se në këtë vend nevojitet një mision paqëruajtës. Pasi vizitoi vetë zonën e konfliktit në Ukrainë, Edi Rama si kreu i presidencës së OSBE-s i ka më të qarta hapat që duhet ndërmarrë për të siguruar një armëpushim afatgjat në këtë zonë. Duke folur përpara Këshillit të Sigurimit në OKB, Rama bëri propozime konkrete. Duhet diçka më thelbësore nga palët ruse, pasi ata kanë influencën në palët në terren për të sjellë paqe në Ukrainë. Ka shumë persona që vdesin pasi nuk kanë mundësi të kurohen apo të shkojnë në spital. Të dyja palët duhet të kuptojnë se këta njerëz janë të Zotit dhe ndërkohë që pretendojnë se janë rus apo ukrainas, duhet të japin mundësinë që të çojnë të afërmit e tyre që po vdesin në rrugëve, pasi kalimi nuk është i lirë. Më uroni fat pasi ky është prioriteti im dhe ajo që dua të arrij gjatë këtij viti. Nisur nga eksperienca në kabinetin e tij, ku gati gjysma e ministrave janë gra, ai mendon se dhe përfshirja e tyre në këtë mision mund të jetë efikas. Të frymëzuar nga 20 vjetori miratimit të rezolutës së OKB-s, kemi një ritëm të ri në promovimin e rolit të grave në procesin e paqes. E di sa efektiv është kontributi i grave. Do të jetë një nga bashkëpunimet brenda OSBE-s. Ndërsa në bashkëbisedimin në Këshillin Atlantik, kryeministri foli për betejën me krimin e organizuar dhe arsyet përse pjesë e kësaj nisme ligjore. E njohur anti-KÇK nuk është hetimi për politikanët. How this could have been done before? Si mund të bëj përpara se të kishim spakun? Si mund të guxonim përpara të ndiqnim pasuritë e krimit? Gjykatat që kishim dhe kemi janë të infektuara nga krimi, janë pjesë e krimit dhe jo vetëm bashkëpunojnë. Na u desh të prisnim që të punonim në një terren ku policia nuk do të poshtërojë. Tani këto çështje do të gjykohen nga ata që kanë kaluar vettingun. Rama foli për bashkëpunimin me qeverinë e re të Kosovës, marrëdhënien me Serbinë dhe akuzat që vinë adresë të tij për përpjekjen për përmirësimin e tyre. In this moment I am the perfect traitor. Për momentin jam tradhtari i përkryer. Të paktën në imagjinatën e njerëzve që nuk e kuptojnë se nuk mund të ndërtohet paqja dhe prosperiteti me të njëjtat armë që ke luftuar për liri. Ambasadori Grenell nxiti marrjen e vendimit për të vendosur fluturimet mes Kosovës dhe Serbisë. Të gjithë në Prishtinë duar trokitën, por po ta kisha thënë unë, ndoshta nuk do të isha sot këtu. Ndoshta do të më kishin prerë kokën. Të mërkurën kryeministri Rama u takua dhe me sekretarin e shtetit Mike Pompeo, i cili vlerësoi reformat e qeverisë së tij. Pas fjalës në Këshillin e Sigurimit, kryeministri Edi Rama ka takuar edhe sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Antonio Gutierrez. Kreu i qeverisë shkoi në Facebook se në qendër të takimit ka qenë konferenca e donatorëve më 17 shkurt që do të mbahet në Bruksel për rindërtimin nga tërmeti. Rama thekson se në këtë konferencë OKB do të jetë e përfshirë me një përfaqësi të nivelit të lartë. Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka ritheksuar edhe një herë se zgjedhjet e parakoshme janë të panegociueshme. Në një bisedë që ka patur me qytetarët nëpërmjet rrjeteve sociale, kreu i opozitës tha se një tjetër prioritet për Partinë Demokratike mbetet edhe votimi dhe numërimi elektronik i votave. Zgjedhjet e parakoshme janë një kusht i panegociueshëm për opozitën. Në një komunikim me ndjekësit e tij në Facebook, nën moton po dëgjoj. Kreu i Demokratëve tha se një garanci për rregulla të barabarta loje është qeveria tranzitore. Ne qëndrojmë pik për pik kërkesave që kemi parashtruar prej datës 16 shkurt të vitit kaluar. Zgjedhjet parakoshme me një qeveri tranzitore pa të kryeministër. Votimin dhe numërimin elektronik, Basha thotë se Partia Demokratike e ka prioritet në këto zgjedhje, pasi përdorimin e teknologjisë e sheh si mekanizmi që vështirëson fenomenin e shitblerjes së votës. Votimi elektronik, numërimi elektronik dhe identifikimi biometrik janë dhe mbeten prioritete për ne për reformën zgjedhore. Ne duam të bëjmë gjithçka që në zgjedhjet e ardhshme të përdoret teknologjia dhe shqiptarët të votojnë në mënyrë elektronike. Natyrisht nuk varet vetëm nga ne, sepse e para punës pala tjetër po kështu duhet të bëj dakord për këtë proces dhe e dyta pala tjetër duhet kishte nisur prej kohësh hapat për ta blerë këtë sistem, për ta testuar këtë sistem. Por kryedemokrati nuk mjaftohet vetëm me bërjen e reformës elektorale, në tryezën e së cilës opozita është ulur që prej 14 janarit. Pas zgjedhores rendit si prioritet edhe reformën territoriale. Po, jemi për një reformë të re territoriale, një reformë të re të pushtetit vendor, jo thjesht dhe vetëm një hartë të re, por një reformë që ta sjellë pushtetin vendor me të vërtetë pranë qytetarëve. Kryeministri Rama e cilsoi të dështuar dhe shqiptarët i ftoi ta ndëshkojnë në zgjedhje me votë. Ka dështuar në gjithçka. Dhe mendoj se tani është koha që shqiptarët
të marrin përgjegjësi për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre, ndërsa për ne si opozit, detyra kryesore është që t'ju japim mundësinë të votojnë të lirë. Basha paralajmëroi anullim të gjitha koncensioneve korruptive në shëndetësi, ndërsa tha se Partia Demokratike ka një program për këtë sektor, që parashikon rritje të pagave për mjekët e infermierët. Ditën e djeshme, operacioni Forca e Ligjit u ka nisur formularin e deklarimit të pasurisë edhe 2 personave të tjerë me precedent penal. Bëhet fjalë për Plaurent Dervishajn dhe Suel Çelët, të cilët duhet të deklarojnë burimin e pronave të tyre. Operacioni Forca e Ligjit u dërgoi shkresë 2 personave të tjerë me precedent penal ku kërkon informacion në lidhje me pasurinë dhe burimin e të ardhurave. Plaurent Dervishaj nga Durrësi dhe Suel Çela nga Elbasani duhet ta justifikojnë pasurinë brenda 48 orëve. Sipas OFL-s, Plaurent Dervishaj rezulton në hetim në Gjermani pasi akuzohet për trafikim të qenieve njerëzore, ndërkohë Suel Çela rezultoni dënuar në Itali për trafikim narkotikësh. Të dy këta persona, edhe pse me të shkuar kriminale në Shqipëri dhe jashtë vendit, janë lënë të lirë nga drejtësia shqiptare. Plaurent Dervishaj, i cili njihet edhe si ish antar i bandës së Durrësit, ka qenë i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje dhe gjobvënie, por ky dënim u rrëzua në 2012 në gjykatën e lartë dhe çështja u gjykua në apelin e krimeve të rënda që e shpallit pafajshëm në 2015. Edhe Suel Çela është hetuar për vrasje në tentativë ndaj punonjësve të policisë në rastin e goditjes së makinës së nën drejtorit të policisë së Elbasanit, Gjergjo Shafi, në vitin 2017, por në 2019 mori pafajësi nga krimet e rënda. OFL po verifikon ndërkohë deklarimet e Lulzim Berishës, i cili deklaron se ka në pronësi një bar kafe të dhënë me qera, 2 bote nafte dhe 40% të aksioneve në kompaninë Rajan 2007, e cila furnizon me naftë të gjitha anijet e peshkimit që operojnë në vijën bregdetare të Shqipërisë, me një licencë të marrë në vitin 2019. Mazhoranca do të miratoj pas një ndryshim në parlament nismën anti-KÇK, e cila hyri në fuqi nëpërmjet një akti normativ, ndërsa opozita thotë se verifikimi duhet të nisë nga personat e afërm me kryeministrin Edi Rama. Kush nuk e voton këtë paketë është i përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Me sa duket të udhëhequr nga ky kërcënim i kryeministrit kur prezantoi nismën, socialistët do ta votojnë në parlament pa i bërë asnjë ndryshim paketës anti-KÇK, që ka nisur nga zbatimi pasi qeveria e miratoi me akt normativ. Akti normativ do të kaloj ashtu siç ka ardhur, sepse është një domosdoshmëri që i bën mirë Shqipërisë, i bën mirë rrugës europiane të adeoton të përbashkët. Por demokratët kanë vijuar ta sulmojnë këtë nismë edhe këtë të njëjtë, si propagandën e radhës së qeverisë. Por ata i kërkojnë kryeministrit që nëse e ka seriozisht këtë luftë, të fillojë të hetojë pasuritë e ish-ministrit të brendshëm dhe nipit të diktatorit Hoxha, që sipas tyre ka lidhje me të vëllain Olci Ramën. Ne nuk mund të besojmë për shembull që Rama do të luftojë krimin e organizuar dhe do të sekuestrojë pasuritë e Samir Tahirit dhe të mikut dhe shokut të vllait të tij, Olci Ramës, Ermal Hoxhës. Gjithsesi, shumica është e bindur se paketa ligjore që nisi të zbatohet këtë të hënë nga struktura e operacionit Forca e Ligjit do të jetë efikas në luftën ndaj krimit të organizuar. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu është përballur ditën e djeshme me Komisionin e Jashtëm të Vettingut. Ai rezultoi pastor në të 3 kriteret, ndonse komisioni tha se kishte marrë informacione për implikimin e tij në trafik klandestinësh dhe falsifikim vizash dhe pasaportash në vitin 2007. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu doli përpara Komisionit të Vettingut. Ai u përgjigj për pasurinë, aftësitë profesionale dhe pastërtinë e figurës. Deklaroi se kishte porositur një apartament në Tiranë me vlerën 79.000 euro, 5 milion lek janë kredi, ndërsa pjesa tjetër të ardhura nga puna dhe familja. Ai deklaron 5.000 euro të ardhura nga shitja e një makine, ndërsa bashkëshortja rezulton me llogari bankare, 2.4 milion lek të ardhura nga prindrit. Sipas Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit, pasurinë e ka të justifikuar. Edhe për aftësinë profesionale nuk pati probleme, ndërsa përsa i përket pastërtisë së figurës, Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit tha se kishte marrë një informacion nga DSIK që Ardi Veliu në vitet 2002, 2003 dhe 2007 ka qenë i implikuar në kalimin e paligjshëm të klandestinëve, favorizim të falsifikimit të vizave, por që nuk është hapur asnjëherë hetim penal, si dhe nuk është marrë person nën hetim. Periudha për kur bëhet fjalë është ajo kur zoti Veliu ka mbajtur detyrën e shefit të policisë bashkiake në Bashkinë e Vlorës, detyrë që e mbajti deri në vitin 2013,
kur u rikthye në radhët e policisë së shtetit. Vetveliu tha se në këtë periudhë ai nuk ka qenë në radhët e policisë së shtetit, por ka qenë në dispozicion. Edhe vetë emërimi i zotit Veliu në detyrën e drejtorit të përgjithshëm të policisë në shkurt të vitit 2018, sipas shoqatës së policëve në lirim, është i palishëm, pasi ai nuk përmbushte kushtin e vjetërsisë prej 10 vitesh në postë drejtuese në policinë e shtetit. Një tjetër ankesë kishte mbërritur nga sindikata e policisë, sipas së cilës ai nuk ka mbajtur një qëndrim korrekt në detyrë, por komisioni argumentoi se qëndrimi i tij ka qenë sipas ligjit. Raporti përfundimtar për dëmet e tërmetit të 26 nëntorit raporton se tragedia preku 19% të popullsisë së vendit, duke rritur kështu edhe nivelin e varfërisë. Gati gjysma e të prekurve raportojnë shqetësime që lidhen me depresionin dhe ankthin. Tërmeti i 26 nëntorit i rriti varfërinë e banorëve të prekur prej tij. Në raportin e dëmeve të përgatitur nga Qeveria, Bashkimi Evropian, Kombet e Bashkuara dhe Banka Botërore, thuhet se rreth 19% e popullsisë, ose thon ndryshe 26.000 persona të prekur nga tërmeti, rezultojnë në varfëri. Në raportin e dëmeve nënvizohet fakti se niveli i varfërisë pas tërmetit u rrit me 2.3%. Efektet në varfëri mund të zgjerohen pasi përveç ndikimit të drejt tek ata që u prekën nga humbja apo dëmtimi i pronës, shumë banor vuajnë indirekt përmes humbjeve në aktivitetin ekonomik dhe përkeqësimit të shëndetit. Pas tërmetit, rreth 9.2% e familjeve në rrethet e prekura u zhvendosën nga banesat e tyre dhe afër 1/3 e 9.2% nuk ishin kthyer në fund të dhjetorit 2019. Sipas raportit, anketuarit thonë se aftësia e familjeve për të paguar shpenzimet e zakonshme tregon një prirje në rënje pas tërmetit krahasuar me para tërmetit. Pasoja pati edhe në shëndetin e banorëve. Rreth 43% e njerëzve në rrethet e prekura raportuan probleme me gjumin, depresionin dhe ankthin 2 javë pas ngjarjes. Për shkak të frikës nga koronavirusi janë të shumta pakot të cilat kanë mbetur në postën shqiptare të nisura nga Kina. Zyrtarët e postës thonë se dërgesat kanë mbërritur para se të shpërthente virusi dhe se nuk ka vend për panik. Në zyrat postare janë me dhjetra pakot të ardhura nga Kina, por që nuk janë të rrequr nga qytetarët. Edhe pse kanë porositur online produkte të ndryshme, ata kanë refuzuar të marrin dërgesat e tyre për shkak të frikës nga koronavirusi. Në drejtorinë e tranzitit në postën shqiptare thonë se dërgesa e fundit e ardhur nga Kina është regjistruar këtë të hënë, por specialistët na sigurojnë se nuk ka vend për panik. Ditën e hënë ka ardhur një stok nga Frankfurti, i cili ka pasur dërgesa postare të Kinës, të cilat kanë qenë të periudhës tetor-nëntor. Qytetarët mos kenë asnjë lloj paniku, pasi nuk mund të transmetohet koronavirusi nëpërmjet paketave postare. Pezullimi i fluturimeve nga Kina ka bërë që edhe dërgesat postare të bllokohen. Deri në datë 28 shkurt, asnjë linjë fluturimi nuk shkon në Kinë. Kjo është embargo për pasagerët, por duhet dim që infrastruktura e postës është e tillë që përdoren linjat fluturimit të pasagerëve për të transportuar objektet postare. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka deklaruar se koronavirusi transmetohet nga njeriu tek njeriu dhe jo nëpërmjet rrugëve tregtare, pasi virusi mund të rezistojë vetëm disa orë në sipërfaqe. Një borsalindur rezulton i infektuar nga koronavirus, ndërsa mjekët janë duke u përpjekur të kuptojnë nëse foshnja ishte infektuar para apo pas lindjes, pasi nëna e tij mbahej në mbikëqyrje si bartëse e këtij virusi. 30 orë pas ardhjes në jetë, ky porsalindur në Kinë rezulton i infektuar me koronavirus. Rasti është shënuar në Wuhan, epiqendrën e përhapjes së virusit. Djali u nënshtrua kontrolleve mjekësore pasi edhe ëma ishte në mbikëqyrje të veçantë të mjekëve, e cila që kur ishte shtatzën kishte rezultuar pozitive ndaj koronavirusit. Megjithatë është ende e paqartë nëse foshnja është infektuar përpara apo pas lindjes. Nëse ai është infektuar që para lindjes, kjo do të ishte një tjetër veçori e koronavirusit që duhet të studiohet. Mjekët thanë se i porsalinduri kishte një peshë prej 3.25 kg dhe tashmë është në kushte të qëndrueshme në mbikëqyrje. Po ashtu ai konsiderohet si personi më i ri në moshë i prekur nga virusi i rrezikshëm. Numri i viktimave të koronavirusit në të gjithë botën ka arritur në 565, vetëm një jashtë territorit të Kinës, ndërsa i të prekurve në rreth 28.000. Tepër i ulët është numri i fëmijëve të prekur nga koronavirusi. 25 është numri i vendeve të botës të prekur nga ky virus, por poshtohen edhe rastet e personave të kuruar plotësisht që kanë arritur në mbi 1100. Sa kaq, masa ekstreme ka marrë India që ka anulluar të gjitha vizat e dhëna për shtetasit kinez. Do të
sot procesi i rivlerësimit të pasurive, këtë herë përfitues do të jenë edhe persona të cilët kanë leje legalizimi dhe nuk kanë marrë ende certifikatën e pronësisë. Ditën e premte të gjithë qytetarët që kërkojnë të rivlerësojnë pasurinë e tyre mund të nisin procedurat e aplikimit në 2 rrugë, ose përmes porteleve të Agjencisë së Shërbimeve të Integruara, ose online në platformën e-Albania. Kreu Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Artan Lame tha se afati nga dorëzimi i kërkesës deri në mbylljen e të gjithë procedurës do të zgjasë 5 ditë, ndërsa për muajt shkurt dhe mars, prioritet do të kenë personat që kanë shtëpi në shitje ose kërkojnë që të lënë pasurinë kolateral në bank. Në këto 2 muaj, pra në shkurt dhe në mars, të paraqiten pranë sporteleve tona apo të aplikojnë online ata qytetarë të cilëve ju duhet patjetër të bëjnë rivlerësimin. Rivlerësimi po nis një muaj pas hyrjes në fuqi të ligjit, për shkak se udhëzimi i Ministrisë së Financave dhe Agjencisë së Kadastrës u publikua në fletoren zyrtare vetëm një ditë më parë, por këtë herë do të përfitojnë edhe pasuritë që kanë leje legalizimi. Kësaj radhe, edhe objektet e legalizuara që janë ende në proces regjistrimi, pra që kanë vetëm lejen e legalizimit. Rivlerësimi i banesave është një mundësi që qeveria e jep për herë të 4 për qytetarët, duke bërë që ata të paguajnë tatim në burim të pasurisë së tyre në masën 3% deri në fund të muajit gusht, nga 15% që është aktualisht në ligj. Nga kjo nisëm qeveria pret të gjenerojë $40 milion të ardhura shtesë për buxhetin e shtetit, ndërsa vlerësohet se do të jenë mbi 50.000 pasuri që do të përfitojnë nga ulja e tatimit mbi fitimin. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të ecim më tej me të tjera informacione duke u zhvendosur me zhvillimet më të fundit të cilat vinë nga Kosova. Ish kryeministri Ramush Haradinaj nëpërmjet një letre të hapur i ka kërkuar pasardhësit të tij Albin Kurtit që të mos e heqë taksen 100% për mallra serbe. Ndjekim Blerta Dalloshi Berisha. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj përmes një letre të hapur i ka kërkuar pasardhësit të tij kreut aktual të qeverisë Albin Kurti që të mos e heqë tarifën 100% ndaj produkteve serbe. Albin, mos e lejo tregun e fitimit të mbi 400 milion eurove për Serbin, shtetin i cili të ka rrahur e të ka torturuar, shtetin që me paratë e popullit Kosovës ble armë në Rusi. Të lutem mos e kamuflo këtë vendim sovran me terma të mjegullta siç është reciprociteti. Mos e hiq taksën Albin. Mos u të riq për disa poenat përkohshëm që mund t'i fitosh nga bashkësia ndërkombëtare. Deri më tash ende nuk ka ndonjë përgjigje nga zyra e kryeministrit Kurti, derisa kryetaria e Parlamentit të Kosovës Vjosa Osmani tha se zëvendësimi i tarifës me masën e reciprocitetit është në pajtueshmëri të plot me partnerët e koalicionit qeverisës. Ne si kuvend i Kosovës nuk e marrim atë vendim, e merr qeveria e Kosovës, absolutisht ka pajtim të tillë, është pjesë e programit të përbashkët qeverisës ndërmjet 2 partnerëve. Ish kryeministri Ramush Haradinaj në kohën sa ishte në krye të ekzekutivit në nëntor të 2018-s i kishte vënë tarif 100% produkteve serbe, për çka edhe pala serbe kërkonte si kusht për vazhdimin e dialogut heqjen e saj. Blerta Dalloshi Berisha, tvklan Prishtinë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.